Marrëveshja në shkruar në orë mes Kosovës dhe Serbisë ende nuk ka filluar të zbatohet, ky mosbatim vjen nga Serbia, e cila në vazhdimësi vendos kushte për të vazhduar përpara. E në lidhje me zbatimin e marrëveshjes ka folur historiani Marko Atilja Hare, që punoi në hartimin e akt akuzës për Miloševićin. Ai u shpreh se Serbia është vështirë të zbatohet dhe se Serbia nuk do të jetë e kënaqur me marrëveshjen, por do ta përdor atë si bazë për përpjekjet e saj më tepër të destabilizuar Kosovën. Problemi është se marrëveshja është mjaft e paqartë për sa i përket angazhimit dhe zbatimit. Sa do të jetë vështirë të matet zbatimi ose të pajtohet se çfarë do të thotë, ndërkohë që Serbia nuk do të jetë e kënaqur me marrëveshjen, por do ta përdor atë si bazë për përpjekjet e saj më tepër të destabilizuar Kosovën, u shpreh ai.